Ashtu si çdo ngjarje tjetër në kalendarin islame dhe hijxheti paraqet një datë të rëndësishme për muslimanët. Të nderuar shikues, për të biseduar mbi këtë temë jemi bashkë me muftiun e muftinisë së qytetit të Gostivarit, zotin Shaqir Fetau. Mufti, përshëndetje. Përshëndetje. Në atëherë, mufti, të kalojmë direkt në historikun e kësaj date dhe përcaktimit të kësaj date që ne ndryshe e njohim edhe si viti i ri islam. Bismillahirrahmanirrahim. Ne përjetojmë knaqësi të veçantë për arsye se ditën e shtunë do të jetë një Muharrem, do të thënë dita e parë e fillimit të vitit të ri sipas kalendarit islamik, viti 1436. Viti dhe numërimi i viteve në islam bëhet në bazë të ngjarjes së madhe që ndodhi në kohën e Muhammedit a.s. dhe në kohën e muslimanve të parë, ngjarja e madhe e hijretit. Do me thënë, ngjarje kjo e cila luajti rol të rëndësishëm në hapjen dhe trasimin e zhvillimit të rrugës së fjalës së Allahut Gjellëshanuhu, pra kuptohet edhe rrugës së zhvillimit të islamit në të katër anët e botës. Muhammedi alayhi salatu wassalam filloi të pranoi shpalljen në moshën 40 vjeçare në Mekë, ku u mundua plot 13 vjet që ta zhvilloi, ta kultivoi, duke u bërë thirrje banorëve të Mekës dhe Merethin. Por hasi në një kundërshtim të papar kundër fjalës së Kur'anit, kundër Islamit dhe kundër Muhammedit alayhi salatu wassalam, dhe në këtë mënyrë filluan që Muhammedin alayhi salam të i angushtojnë hapësirën e zhvillimit dhe lëvizjes së tij, duke e shpallur njëri i cili shkatron traditat e arabëve në Mekë, duke e shpallur të prapambetur, duke e shpallur ekstrem, filluan ta nënshmojnë, ta degradojnë, filluan më në fund që të bëjnë atak fizik kundër Muhammedit alayhi salam dhe besimtarëve të parë që ne i quajmë ashabët e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Kështu që Muhammedi alayhi salatu wassalam e pa të arsyeshme kuptohet inspirim nga i madhi Zot që të lëviz prej Mekës në Medinë, dhe në vitin 622 me keqardhje të madhe, me një dhimbje të madhe, u detyrua që të lëshoj Mekën për të lëviz në Medinë. Andaj kalimi i Muhammedit alayhi salatu wassalam prej Mekës në Medinë në historinë e Islamit quhet hijre, pra kjo marë parasysh domethënjen e madhe që ka hijreti, pra kalimi i Muhammedit a.s. prej Mekës në Medinë, si dhe aktivizimi, organizimi, zhvillimi i fjalës së Islamit në Medinë, që formoi një bazë të fuqishme për zhvillimin e Islamit në të katër anët e botës, u morë si ngjarja më rëndësishme, ngjarje kjo që më fuqishëm ka inspiruar muslimanët gjatë historisë, kohë pas kohë, gjenerat pas gjenerate, dhe sot e kësaj dite kjo ngjarje është shumë e rëndësishme, shumë inspirative dhe shumë e dobishme për kohën në të cilën ne jetojmë. Atëherë, muftia, mund të themi me plot bindje që kjo nuk ishte vetëm një rrugtim i zakonshëm, por ishte edhe hudhja e bazamentit të krijimit të një shteti islam. Ashtu, pra, hijreti nuk është ikje Muhammedit a.s. nga vendlindje e ti, nga vatani e ti, respektivisht nga Mekka, por është një lëvizje që ishte tejet e nevojshme në kohën kur vepronte Muhammedi a.s. Lëvizje për të gjetur hapsir më të gjërë, hapsir më të dobishme dhe më konstruktive, ku do t'i jepi mundësi që fjala e Zotit të zhvillohet, të kultivohet dhe të realizohet. Kjo hapsir ishte Medineja, pra
vet vendi i quajtur Medine i dha Muhammedit alayhis salam një përkrahje të madhe nga banorët e këtij qyteti, ku Muhammedi alayhis salam arriti ta kultivoj fjalën e të madhit Zot, duke themeluar xhamin e parë, e cila ishte baza më e fuqishme e kultivimit të fjalës së Zotit, organizimit të përgjithshëm. Andaj xhamia e Medinës sot atëherë ka luajtur rolin universal të gjitha sferave të aktivitetit të ashabëve dhe Muhammedit a.s. Ajo ishte vend i badeti, ishte vend i kryerjes rriteve fetare, ishte shkoll e veçantë për arsimimin e popullatës muslimane, ishte vend ku mereshin vendimet kyqe të organizimit të Muhammedit a.s. dhe ashabëve, ishte vend për themelimin e strategjive për zhvillimin e islamit, dhe ishte vend ku silleshin vendime rreth realizimit të parimeve dhe porosive të madhit Zot. Muhammedi alayhis salam me kalimin prej Mekë në Medinë ai ndërtoi pra xhamin e parë që simbolizon themelimin e institucioneve, që i tregoi gjithë historisë dhe gjithë gjeneratave pas tij se një popull që nuk ka institucione nuk mund të mendoj për ardhmërinë e atij populli ose atij kombi. Pastaj bëri bashkimin e dy fiseve më të fuqishme në Medinë, të Eusit dhe Hazrexhit, me të cilin simbolizoi dhe tregoi parimin e unitetit, si dhe dobin e unitetit për zhvillimin e një populli dhe një kombi, dhe me këtë porosi i tregoi gjithë njerëzimit e në veçanti popullit musliman se një ndër themelet e zhvillimit është uniteti dhe lidhshmëria e fuqishme në mes të muslimanëve kudo që veprojnë dhe kudo që jetojnë. Dhe hapi i tretë në Medinë ishte themelimi apo formulimi i rregullores që historia e islamit dhe historia e përgjithshme e quen kushtetuta e parë në historinë e njerëzimit, me të cilën kushtetut arriti që të themeloj zhvillimin e konstituimin dhe zhvillimin e një kombi shtet, një populli shtet, ku të gjithë pjesëtarët, pa marë parasysh besimit, racës dhe kombit që i takojnë, ishin të barabartë para Zotit, para ligjit në praktikën e kësaj kushtetute. Do me thënë, themelimi i xhamis institucion, formimi i ambientit të unitetit në mes të pjestarve të islamit në Medinë, si dhe themelimi i kushtetutës dhe shtetit të par islam, ishin tri shtylla që i dhan inspirim populatës në atë kohë dhe që trasuan rrugët e zhvillimit, e cila rrugë vazhdoi plot 14 shekuj deri në kohën në të cilën ne jetojmë. Mu për këtë është edhe ashtë marë ngjarja e hijretit si ngjarje prej ku duhet të fillojnë numrimi i viteve si pas kalendarit islamik, sepse hijreti është ngjarja më inspiruese, ngjarja e cila jep fuqin më të madhe të besimit, të zhvillimit, të aktivitetit e kështu me radhë. Andaj ne kur festojmë vitin e ri, në të njëjtën kohë e përkujtojmë hijretin, përkujtojmë domethënien e hijretit, përkujtojmë rëndësinë e hijretit dhe përkujtojmë aktualitetin e fuqishëm që ka hijreti në kohën në të cilën ne jetojmë. Aktualiteti i tij në formimin e institucioneve, aktualiteti i tij në bashkimin dhe unitetin e popujve në përgjithësi, si dhe aktualiteti i tij për të themeluar shoqëri të shëndosha me baza të fuqishme të dijes, vetdijes, barazisë dhe shumë vlerave tjera që duhet të ketë një kohë në të cilën ne jetojmë. Pra kur thaqë duke festuar, do të thonë na lejohet që ta festojmë. Dhe ç'do duhet bërë, si duhet pritur kjo datë e rëndësishme për muslimanët dhe njëkohësisht dua të di si ta kuptojmë që jemi në hijret, sepse nga viti në vit kjo datë lëviz. Marë parasysh rëndësinë e hijretit, si dhe rëndësinë e vitit të ri islam për zhvillimin dhe ngritjen e muslimanëve në të katër anët e botës,
jo që është e nevojshme, po është e domosdoshme ta përkujtojmë vitin e ri, ta përkujtojmë ngjarjen e Hijretit, andaj çdo një familje në gjirin e saj familjare duhet këtë ta shënoj, me këtë të bëj një lloj mënyre të edukimit të gjeneratave të reja, nëpërmes vitit të ri, gjeneratat e reja do të mësojnë për lëvizjen e fuqishme që ka bërë Muhamedi a.s., për angazhimin e tij në sfera të ndryshme, për rëndësinë e Hijretit që pati në zhvillimin e Islamit, dhe në këtë mënyrë kemi nevojë ta përkujtojmë vitin e ri dhe Hijretin me qëllim që të ketë përshtypje edukative tek të gjithë besimtarët, në veçanti të gjeneratat e reja. Andaj, në momentin kur e përkujtojmë vitin e ri, ne duhet atë ta shënojmë me dhuratat të ndryshme, me afrim të gjeneratave të reja, me tubime të ndryshme, me tribunat të ndryshme, kështu me radhë. Kështu festohet edhe tek ne, kështu përkujtohet edhe në botën islame, mbahen simpoziume të ndryshme, akademi të ndryshme, manifestime, mevlude, kështu me radhë, në përmes të cilave në mënyra të ndryshme përkujtohet kjo ngjarje, shpjegohet kjo ngjarje dhe idetë kësaj ngjarje mundohemi t'i freskojmë në kohën të cilën ne jetojmë dhe në këtë mënyrë t'i praktikojmë në jetën e përditshme. Ju faleminderit që ndat kohë për zhvilluar këtë bisedë bashkë. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve për angazhimin e juaj në ndriçimin e kësaj ngjarje të madhe. Faleminderit.